Brenda pak ditëve mund të marrugë çështja e shkuarjes në zgjedhje të parakoshme. Madje për këtë nga Partia Demokratike e Kosovës kanë thënë se në ditët në vijim do të iniciojnë kërkesën për shpërbërjen e kuvendit. Shefi deputetëve të këtij subjekti, Abelard Tahiri, ka thënë se 9 qershori është data më e përshtatshme që qytetarët të dalin drejt kutive të votimit. Ai ka thënë se shumë shpejt do t'i nisin diskutimet edhe me partitë e tjera opozitare, që vendi sa më shpejt të shkojnë në zgjedhje të reja. Asnjë parti nuk duket që është më e vendosur se sa Partia Demokratike e Kosovës kur vjen në atë zgjedhje. Ne jemi partia vetme që realisht tashmë kemi një platformë qartë, kemi një kandidat për kryeministër, po kemi mandatorin tonë dhe kemi propozuar datën 9 qershor si datë e mundshme për zgjedhje. Por ndryshe nga PDK-ja, dy partitë tjera opozitare kanë këngulur që vendi të shkojë në zgjedhje të reja, mirë po vetëm pas dorëheqjes së kryeministrit Albin Kurti. Nga LDK-ja, AK-ja kanë thënë se Kurti nuk mund t'i ikë përgjegjësisë, por ke qeverisje duke shpërbërë kuvendin. Po tas nuk e mbështetin funksionimin normal të komisionit të morë parlamentarë, dhe po mandon që kam e mbështesh përndarën e kuvendit që në mirë potencialisht kam i qumë bërë nesë. Shkojmë edhe votojmë. Absolutisht, ne jemi për shku zgjere sa ma shpejt që është e mundshme, po duhet, parë se ne mendojmë që këtë qeveri duhet me u shkarku. Ne kemë mendu kemë qanë të parë që kemë propozu shkarkimin e inicimin e shkarkimin të kësaj qeverie. Edhe kryetari kuvendit të Kosovës, Glau Konjufsa, ka thënë se shumica parlamentare nuk ka vullnet që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme për mes dorëheqjes së qeverisë. Ai ka thënë se s'ka arsye që ekzekutivi të jap dorëheqje derisa sipas tij ende s'ka pasur asnjë takim të rëndësishëm ndërmjet partive politike për të diskutuar se kur është koha më e përshtatshme për zgjedhje. Me sa kam një urion deri tash nuk ka ndodhur asnjë takim i rëndësishëm i këtij niveli. Pikërisht për këtë çështje, pra që të vendoset e të diskutohet se kur do të ishte koha më e përshtatshme që vendet të shkojnë zgjedhje. Kjo është një rast i rrallë ku të gjitha partitë pajtohen që të shkohet në zgjedhje dhe nuk po harrin që kjo punë të bëhet. Sipas krye parlamentarit, kërkesa për zgjedhje të reja është pasi kuvendje ka humbur kapacitetin e vet për të ratifikuar marrëveshjet ndërkombëtare, pasi opozita nuk po i voton ato. Kurse shefja e deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se vendi nuk është në një situatë jashtëzakonshme që me do e mos të shkohet në zgjedhje. Nëse synimi i tyre është shkuarja në zgjedhje, fokusi duhet të jetë në dialogim pse duhet të ketë tashmë urgjencë për shkuarjen në zgjedhje dhe cilat janë pikat nga agjenda legislative që duhet me do e mos të kalohen në mënyrë që të shkojnë në zgjedhje. Ndryshe, partitë opozitare kanë kritikuar Lëvizjen Vetëvendosje se nuk po dëshirojnë të krijojë komisionet hetimore. Sipas tyre, majoranca ka bllokuar jetën parlamentare pasi nuk ja vazhduan mandatin edhe për 3 muaj komisionit hetimor për rezervat shtetërore. Edhe kryekuvendari ka thënë se shumica parlamentare nuk duhet të pengojë themelimin e këtyre komisioneve. Seanca e radhës është caktuar për javën e ardhshme ku pritet të diskutohet për 3 vite punë të qeverisë Kurti.